Shtajti në i projekt të shiri? Për momentin, këtë vite nuk kam bërë asgjë, përveç se jam marrë me turista ndaj nga Sicilia. Nuk e di, kam qef të bëj ndonjë gjë, domethën, po s'm le mami, e kupton? Jo, i kam një dy gjëra në mendje, po nuk e di si do shkoj kjo puna e kësaj lirisë së Covidit. Ashtu është vërtetë. Shans funa ndodhin prap brenda. Un përveç muzikës un bëj dhe aktorin dublant. Se ndoshta ti s'mënje, jo ndoshta po s'mënje, domethën edhe domethën un prandaj jam përhumbur kështu. Se më thonë njerëzit, "Ore, ku je?" Po ta shërim pse është aktori dublant, aktori dublant është, janë ato filmat vizatimor, edhe ne bëjmë interpretimin, bëjmë zëra, bëjmë zhapi që ardhuca, çfarë s'bëjmë aty? Domethënë, e ke parasysh? Është gjë më e bukur në botë, është një ndër profesionet. Unë do ta rindisja të dytin, ja atë që unë dua më shumë, po edhe pse hera herës më është bërë i pari. Aty e gjej vetëm plotësisht. E ke provuar? Bravo. E ke provuar? Është një gjë domethënë. Të bëj dublantin? Ke të fëmin brenda që e nxjerr jashtë, transformohesh, bëhesh Luan, bëhesh ardhuc, bëhesh çfarë ka aty? Lepur. Mace, qësë ka, që bukur. Edhe është një profesion ishkëlqyër dhe unë prandaj i mungoj e ekranit, të dashur njerë si më pyës një gjithmonë që pse ku je, pse s'delë, sepse duke bërë këta aktorin dublant, edhe zëri ti kënë qikë për shëlle, e kupton, por nga krau tjetër, është një knajsi e papar, sepse unë punoj për fëmijët e veckël, që dashur pa dashur dhe i edukoj, sigurisht jo duke bërë shumë atuta që bëj unë, edhe feedbacku që marrë nga fëmijët është i mrekullueshëm. Do me thënë, ata të njohin vetëm nga zëri, nuk ta kam parë fytyrën, se ti njerë bën bentenin, njerë bën lepurin, macen, qenin, ardhusën, po është një emocion i pa përshkrueshëm e fjalë, i lëm këto teorira të... Tjep një energji, japin fëmijët. Fëmijët janë gjëja më e bukur në botë, sepse janë të sinqerë dhe ta plasin ballit. Dhe kur si pëlqejnë për shkakun, e ke bërë mirë ti atë, po ta kishe bërë çik më ashtu. Është gjë më e bukur të merresh me fëmijët, për mua. Dhe kjo e aktori dublant për shkakun. Ja i gjetëm një dobësi një gjë të mirë, mirë themin thojza, se gjithë ato mirë ai ka. Një gjë shkëlqyer. Je kshu e njerëz. I ndjeshëm, i ndjeshëm.